Nga sot, nisë rrugëtimin emisioni Zërat e Luftës, autorit të cilit jamun Islam Morina. Zërat e Luftës është prodhimi gazetes In Focus, do të sjellë një cikël rrëfimesh nga dëshmitarët e të mbijetuarit e të merreve që përjetoi populli i Kosovës gjatë viteve të luftës së fundit. Qëllimi i këtij emisioni është që e kaluara e dhimbshme e popullit ton të mos harrohet, duke shpresuar se ngjarje të tilla nuk do të përsëriten kurrë. Unë jam marrëm kurti nga fshati Abria e përme, i komunës Dranasit. Unë jam ai personi cili ku përjetue masakës luftës tronë në Abri, të ullët të Livallaj Spahis, me 16 maj 1999. Kom jek me vujtja aq trona, se në mesin e tyre, jenë va shumë njerëz, aty kom qenë edhe unë, marrëm kurti, dhe t'i kam shëllë e shajet e luftet, më kanë plagues me armë, edhe dhe në ato momente këmë qenë, nuk këmë qenë mirë, se ku po shumë sanet rauna, e vujtet të shtira. Ato, me 16 majtë, më thomë kanë morë mu, më kanë dzo, edhe dy tjerë. Mi ham dikurtaj, edhe ja herë rukulli nga rëzala. Hamdija dyqyshu të rjek ju ka ikë pëjdurve, ja herë këlli, edhe unë marrë më kurti, mu më kanë marrë, më kanë zonë rrungë, më kanë qitë për para bashkë me ja herë këllin, edhe më hamdija kanë qionë me andë atë, edhe më kanë marrë, më kanë lijet durët me kanëp, edhe më kanë drejtë, më kanë rëzu, edhe më kanë rrë të ikë në kamë edhe në gjëksë. 7 policë, sërbë i kuposë, Sipri. E i këmë thomë, më apre se s'kam kur farfoj jam në jevi civil, më kanë thonë t'i je u që kë, o për në rrenë. Edhe më kanë vetë i cilë dhe Zatlindja i thash, i kanë zovë Zatlindja thash jam vitit 1907. Ti u që kë thaj je, po për në rrenë neve, ku janë u që kë, tre gërë. Ashtë unë jam në jevi civil, nuk kam kur shumë. Atëherë i ka thonë, a i polisi, polisit i ka thonë, tha shko mërë, tha, ka në, tha, me a lije durtë. Lijet sa të rritha, po tha s'kema kanëp. Êshtë kuhe, e ka morë kanëp, edhe rrithik me veti, ka orë, mi ka lijet dy dorët, mi ka ndrejë, e mu ka ndrëzuhe në sëmë drogës. Edhe orë me thik të Sipri, këtë të kongë në këra, e 6 polici këmë pasë për rreth. Të dy dorët, të dy kongë, edhe të kujtë e rrja Sipri. Mua përse s'kam kushe jam njëri, pa fajshu e mirë civil. Atëherë e këra qurë shumë një zhurëm atë të madhe, a i djallja i Jahiri ka qenë pas pëllizve pak, 16 vjeqarë ishaj. Unë isha, mësëri mu përfuni, shreke durë përsi së në të shreke. Ta shumë një nuk po ta të të rëmë dalje që ka dhe mëju, më në më bërëj që të mishty për pjetë, a i më garothi i këtu edhe në komë. Atëherë i këmë dhe hasë për pjetë e këmë qurë policin në komë, edhe vetë i më qurë në komë, me kejt, me tesha, me kejt, mi kanë qky me thikë. Edhe më kanë ra, dhe më thokë, në komën, në duër, në gjokëse. Kera që në komën, kena fillu me ecë të përsh, mërë shumë të përsh me ikë, bashkë me ja herë këllë. Se aj hamdija ju ka ikë në tumbë atë, edhe ka thonë, tha, na iku e shajtën policia. Këto, tha, na iku e ajra pështaj. E na kanë gjithë dyve për herë, une i plagosën me armë ftëtë thikë, e aje është të plagosi me automatik, në shpinë e ka ko plumat, dhe më thonë, 6 plume e ka posë shpinë aj, e është rëzur për para me, e nuk ka përsy aton, edhe ku mika dhe 50 metrë më hote përshë rrugës, e i më hinë në shmojt, ku ku shku dhe më thonë ja 50 metrë, ma përshë diku ka, 150 metrë në larkësi prej policve sërbë, i më zatit në që kë, e më kanë thonë, këtë në zonë, në zonë në vilën venë. Atërë më kanë morë, që këja i falenderoj shumë, se më kanë mërë dalë dhe për gjitha. Më kanë morë me veti, edhe më kanë qitë të shpinë,
në parara e shi madh. E më kanë provu në parabri dëllt, të shpia hadakët, më kanë thonë pa dhe me cu për spital, se ka ki plaguë se në ranë, edhe traumat me automatikë ku botë në baltë. Thash ju arse bon marak të familja bon marak, në ona më vëtër të telekon, thash veç nëse bon, vish më më përsirë pëj, vish pëj rrungë, gëmë më pështim në maltë, se nuk ishin lartë familja. Më kanë marë, më kanë qëtë të shpia hadakët aty të poshtë, ju më zhirë e më shku të familja jemë. Kër më shku atje poshtë, më kanë po, dhe qa u bo kështu ashtë, më kanë nëzohë qëtë, më kanë plaguhe. Edhe i hajro këllin, kësheri e ka posë një mikë, doje ka mëne, e i kështë jemë e ka posë mikë. Pash i hajro këllin e kanë vra, se këm posë i ka metë. Në unë aty në vetë, a qa është bëhë, është vëllaj, nuk e di, a ka pështu e. Hajta, mas një ku, apet në njës e gjithë dit e ka posë gjungit e trauna. Une ishe e plegua se në ranë, asë me ecë, së vojësha. Dy javë ditë kam qenë, ratë. Kjo është nxarja jemi cilën e kumpërjetu vetë. Aty, në nxarja aty, diku kanë qenë ja prafërsisë, nuk me di pash numre sa, visë 13 vetë kanë qenë në vranë, e të masakrunë, shqiptarë, civilë, slomi të rrugë që i kumpo. Ato të këku mikë, diku ka 13 vetë. Bile ka qenë një person i obili që ka qenë, i kësa janë unës nëjë, ka qenë i vranë aty. Kështu si, kemë pasë vetë trauma, shumë shtira, edhe sëtë nuk një nga mirë, krasim që më shkam meni, që më zatejtur. Mas kësojna, dhe më thokje, njore a jemi ka qene 16 majtë, 99. Njore tjera, si këmë zatejtur në vetë, si këmë shkua të, me 27 mars, në ora 4:30 është bo masakra në obri të ullët, fushë të elbit, mes lagjës hajriza edhe fushës të elbit pushtë aty. Masakru janë 13 vetë, mesin e tyne, edhe një djallë 13 vjeqarë. Ato ka gjelë, dhe vranë, e të masakruën, e të rrenë, me shkopinë, ndryshëm, një gjdo mënyrë, ma mizdojërë, si shpërdojërë të ta. Si ku përën vetë, unë i këmë dzirë, pejujt për vlasë, i këmë dzirë pejujt, i këmë qitë pejujt. Recep Kurtaj, Vetën Kurtaj, Sheref Kurtaj, Fatën Kurtaj, këta i këmë zirë për jujt, këtë si a këshën të një dhëmë të këshën me jetë nëj. Ata i këmë marë i këmë qitë në altë. Edhe si këmë Bajram Gashi, ka qenë, Ram Gashi, Hasa Gashi, edhe një plak, ka qenë i Tërsterikët, ati jam i së më kujti u vetë, Bardhës Demoki i obrisë ka pështu për asë e masakri, vetë me Bardhës Demoki, a i ka qenë i plagun ranë në komë. E a i zhak ka ikë pej mesit masakri, pasi kanë kujtës i kanë rohë ato, a i ka dalë për atuit, e u zhjerën e ka orë të kohë të familjet. Këtu ka qenë nxarje e ranë. Masa nej, mas një kërët pak mas shkurt, mas një ka kalu që kja e 27-it, pas dy jove 27-it, është bo edhe vrasje e rronë 2000 lojës gajgjishaj, njëmë të ajet gajgjishit, një kanë bro të kryu një vaut. Atër bo, jenë plagus njërë shumë, ata thmi kanë metë në granata, ju karaj ka mytë në venë, e kështu të ka qenë të merë shumë i malë. Këtë nxarje, këtë nxarje i këmë zatjetur e vetë, edhe me dërët mijat i këmë përdërë, këtë masakrën të fushë të ilbit. Në jeste, se që atjes ku mujtë me mëri, vici mërë e lojmi si jenë vra. Në jestit, kam shku, e i këmë të rjekë për atuit, e një pjesë njerëz i këmë pruën këtë obrin e epri këna shtinë dhej, një pjesë i këna quë të gjamia obri sëltë. E kështu e si, mu kërë më kanë zotë, për këthejmë apet gjarin në temë, në timin atje. Kërë më, nësë të pëse u kohë dita, ka posë breshri plumësh, pa ndërprej.
edhe një la smakishi, lao hi i avdova smakishit, edhe aja është i plagosin, ato ka qenë i plagosin, bashkë me nejeve zjedite. Nëndës të sërbët kanë qenë, polisë sërbë, 10 metë e këna posë për rrungës, se s'këna posë mundësi më të rrhikë me shku më pushtë, i këna posë në ahishtë dilë prej pej molis e veqë u këshirë, që këtë bëjë lipu, jo të vetë. E ato kanë posë njëzë, janë dalë njëzët, janë 18 pahiri, se ra të erë, 7 e gjysë mramje. Me që fillet të erë me ra, e shumë njëzë kanë lalë prej të të. Të reguva, ato është bo, është bo një vrasi shumë e madhe, dikon 3-14 vetë që i di që i kanë vra, prej masë kru se i ku parë rrugës, e është bo një gjarje shumë e ranë. Në atë ku kur nuk e harrej, ka qenë shumë tragedi e madhe. E kështu si, më një maj, si kom zatet këtë masakër, e ka e të gjarë e trauma që kanë qenë. Edhe gronë e migjes, më kanë mytë, në bërë. Vasilje e kurtej, edhe ato kanë mytë. Një flarik i thymë na. Këmë shku e këmë gjithë mytë. Edhe i këmë po, ka e kanë mytë, se i më këmë më dhëmë bollë me shki, i më këmë më dhëmë bollë. Se i lëshu është tria të pështë, unë më këna në obri të tëllë, po i më gotës të shpatë të shpatë shtu. Me thonë vija i rëvëre 200 meje të s'kira pasë ma shumë. Edhe i këmë po, këmë kanë hi shkitë për pjetë arëm, policia dhe ushtri. Jenë hija e thirë kje një mëtër ta me thirë kje në emën. O i lëfidhë i ka hajtë merru, se kishka me bëhesh me tëra. E nërë jenë hi policia të, polis paramilitarë, në uniforma, këtë zëjza. E ushtria vishë më mëropa, më pusht, a policia paramilitarë ka lorë me shaminja kësi më të lidhe. E nërë ata e kanë vlo, e kanë bomë zveti që kanë masakru. Veqë i këqyshe nuk isha që ka me bëhë. Bërtit këtë dërë që e rrimë në anë, ku e rrimë në anë, ma u i ka në alë zoni. Ku i më shkura, kësha me këpo, i këshem pas prej në fytë, e allohë e do plohë me e këshem pas allohë me gjykë që i kësaj. E që ato të unë e këmë orë ato, e këmë orë vetë, unë Vasile Kurte e këmë orë këmë shtinë bëjë, se s'ki shkush. Unë e me qëtë Amdi Kurte, me qëtë Jolin e Mingjes, e këmë orë vetë, këna qënë 4 mëngjesit, është ko se ishë 7 rrëthim, ishë dëna hondë, nuk më ishëm, në ishë vishë në autër. Këna është një dhejë edhe ato, e këna ishë. Edhe rahime të rakaj e vitakut, e arne lagjën të në, të të qi ka vetë ka arme, edhe ato ka lëbo. 90 vjeqare e ka lëbo lamë, mrena ka lëbo në shpi, që pa cilë po ka lëbo. Vra edhe ka prej. Rahime të rakaj e vitakut, ka arne. Lajën të unë aty, ka pasike. Kështu si, kështu ka përfundu punë atyre. Gjdo sen, qëka ku po, gjdo vrasi që të gjithë gjari, qëka ka ndull, kërejt është bo, vrasje, masakër, të tërturë. Pej gjitha këtyre senem, unë e veti ku po, kështu shkopin, dhe më bishtë atë kacijam të bo, kërejt të thynë, si i kështu në rejnë jertë i kështu bo. Thynë me folqime, kërejt. I këshin vrau, i këshin do pluma, i këshin prejme, me thike, i këshin bolla. E në mesin e qityre, si të regohë maherë, se tarpo këthejmë hërkë në Iranil nëse shtatë, do ma që të lagjin me obri tëllët, se Regja, Sherifi, Fatuni, Vetuni, Ramgoshi, Bajramgoshi, Hasagoshi, edhe një farë i tërsteri, këtë ka qenë për Iranil një plakë, në më thohë kareta, masakër i kanë bërë. Pe në mesin i qëtyre, në më thohë vesë barëdhës dhe mokë i kam shtu. I vetëmi përsen i plagosën rranë. A i kam shtu, ndurën komë orë zhogës edhe është të shdjekë pushtë. Këtu janë rrëfimet e mija, këtu që ku përjetu.